Profeti Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë me të, ka thënë: tre personave Allahu nuk mund t'ju flasë në ditën e gjykimit. Nuk do t'i falë, as nuk do t'i fusë në mëshirën e ti. Për ata është saktuar dënimi rënd dhe i dhimbshëm. Ata janë plaku që bën zina i moralitet, sunduesi që gënjen dhe mashtron popullin e ti, i varfri që është mendje madhë.